Dy ish komandant të lartë të ushtrisë amerikane kanë theksuar se mbroja ajrore e Europës nuk është e përgatitur për të përballur me rrezikun që paraqet Rusia. Deklaratat e tyre vijnë në kohë kur vendet europiane kanë nisur një plan të madh riarmatimi për mbrojtje ajrore zë vend kryesor. Ish komandanti suprem i NATO-s Filip Bretlov paralajmëroi se ajo që po ndodh në Ukrainë mund të përsëritet dhe në qytete të mëdha europiane, ndërsa theksoi se mbrojtja ajrore nuk është e paprekshme si në filma. Sipas analizave, Rusia ka lëshuar mesatarisht 24 raketa dhe dronë ditë kundër Ukrainës, duke shkaktuar dëme të mëdha në infrastrukturë dhe viktima civile. Komandanti Mike Dunn, përgjegjës për Task Force-ën e 64 të Marinës amerikane, theksoi se NATO disponon një sistem të avancuar mbrojtje me shumë stresa që përdor teknologjinë Aegis për të rrëzuar raketat në atmosferën e sipërme. Megjithatë, dhe ky sistem ka kufizime pasi mund të mbingarkohet në rast sulmesh të shumta. Bretlov theksoi se Europa duhet të forcojë rrjetin e saj të sensorëve për të rritur probabilitetin e neutralizimit të raketave, që varojnë nga 95% në zona me dënësi të lartë sensorësh deri në 30% në zona më të ulta. Një tjetër kërcënim serioz mbetet sulmi me dronë, për të cilën NATO nuk është ende përgatitur mjaftueshëm. Ndërkohë Gjermania ka udhëhequr iniciativën e mbrojtjes ajrore europiane që synon blerjen e përbashkët të sistemeve të mbrojtjeve ajrore, megjithse vende si Franca, Spanja dhe Italia nuk janë bashkuar. Fuqia ajrore e NATO si dhe veçanërisht kontributi i SBA-s mbeten element të rëndësishëm për sigurinë e të gjithë Europës.